Presidenti Amerikan Barack Obama deklarohet kundër ndërhyrjes ushtarake në Siri. Jam zemërcoptuar për situatën në këtë vend, por një ndërhyrje njëanshme ushtarake SBA-s apo besimi se kjo do të ishte një zgjidhje thjesht është i gabuar, deklaroi shefi i Shtëpisë së Bardhë. Ai u shpreh i bindur se presidenti Bashar al-Assad do të rrëzohet siç ndodhi me diktatorë të tjerë, por Amerika do të përpiqet të arrijë këtë duke vazhduar me izolimin e Sirisë. Komuniteti ndërkombëtar është i përçarë për mënyrën se si do të jepet fund dhunës. Në konferencën e parë përshtypur këtë vit, presidenti Obama paralajmëroi kritikët që të mos harojnë kostot e luftës. Ai hodhi poshtë krahasimin me Libin duke thënë se Siria ishte çështje më e komplikuar. Në rastin e Libisë, Obama tha se SBA kishte bashkëpunimin e të gjithë rajonit. Nocioni se mënyra për zgjidhjen e çdo problemi të tillë është përmes vendosjes së trupave tona, nuk ka qenë i vërtet në të kaluarën dhe s'mund të jetë as tani. Ne duhet të mësojmë të bëjmë diçka që të jetë efektive, por duke parë se ç'është kritike për interesat e sigurisë së Amerikës. Një ditë më parë, ish kandidati për president senatori John McCain propozoi nisjen e sulmeve ajrore amerikane kundër forcave siriane. Ndërkaq situata në vend mbetet kritike, pasi ushtria vazhdoi bombardimet në qytetet e mbajtura nga rebelët. 35 viktima u konfirmuan vetëm gjatë së martës, sipas aktivistëve sirian. Shumica e viktimave ishin nga qyteti i Homsit, pjesë e tyre janë 13 anëtar të 2 familjeve. Kryqi i kuq ndërkombëtar njoftoi se ende nuk është lejuar hyrja e tij në lagjen Baba Amr.